Mirëmbrëma të gjithëve në intervistën e sotme, kam kënaqësi të kem të ftuar numrin 2 të Partisë Republikane, zotin Alfred Deshati, me cilin do të ndajmë mendime nga analiza e situatës para zgjedhore, në ndajmë vetëm pak ditë. Mirëmbrëma zot Deshati, që erdhët në studio. Di që jeni shumë angazhuar me fushat, edhe tani në këtë moment keni ardhur pasi keni zhvilluar takime elektorale. Si po shkon në fakt kjo fushat e zgjedhjeve lokale që për hir të së vërtetës, edhe pse janë zgjedhje lokale, janë politizuar jashtë masë? Ju falenderoj shumë për ftesën. Sigurisht jemi në ditët më të rëndësishme për sa i përket fushatës elektorale. Edhe Partia Republikane, ashtu si gjithë spektri politik shqiptar, është përfshirë në këtë fushatë. Sigurisht vjen mbas një pune përgatitore që u bë për me të gjithë përzgjedhjen e listës së këshilltarëve që do të kandidojnë në të gjitha bashkitë e vendit, në 61 bashki. Por edhe të asaj punë shumë të rëndësishme për sa i përket edhe përzgjedhjes së kandidatëve. Kështu që ne tashmë jemi pothuajse në kulmin e fushatës elektorale, bile se edhe agjenda e kryetarit të Partisë Republikane tashmë është një agjendë e të gjitha aktiviteteve përmbyllëse për sa i përket fushatës elektorale. Shpresojmë që të paktën elektorati që e ka mbështetur vazhdimisht Partinë Republikane, këtë e lexojmë edhe nga kontaktet që kemi pasur në të gjitha rrethet, besoj që do të jetë një vot që do të jep vendin e duhur, atë vend që Partia Republikane tashmë e ka të konsoliduar si forca e dytë politike në të djathtën shqiptare dhe si forca e katërt politike në të gjithë spektrin politik shqiptar. Pra do ta justifikoj Partia Republikane gjithë pretendimet që kishte para se të vendosej në lidhje me koalicionin parazgjedhor me Partinë Demokratike? Tani ky proces quhet i mbyllur, por ne po luftojmë njëkohësisht edhe për vot partinë. Për Partinë Republikane, e cila do të jetë vot që do të çojë në këshillat e bashkive njerëzit më të mirë që kemi përzgjedhur në 61 bashkit, por sigurisht vota jon, ashtu siç e ka theksuar edhe kryetari zoti Mediu në të gjitha takimet elektorale, nuk do të ketë kuptim vota për Partinë Republikane në rastin nuk do të shoqërohet edhe për, me votën për kandidatin e koalicionit ton. Kështu që ne shpresojmë që në 21 qershor, jo vetëm që do të kemi një rezultat shumë të mirë elektoral për Partinë Republikane, por shpresojmë që edhe me kontributin brenda të Partisë Republikane dhe gjithë andarësisë tonë në mbështetës, sigurisht do të jetë edhe shumë pozitive për sa i përket edhe kandidatëve të koalicionit, të cilët në gjykimin ton në shumicën e rasteve do të rezultojnë fitues. Me kë do të krahasohet ky rezultat i këtyre zgjedhjeve, zotë Deshati? Flas për forcën politike që përfaqësoni Partinë Republikane. Shpresoj që ne të jemi në kuotat e rezultatit të 2011-s. Partia Republikane ka pasur një rezultat të mirë, ndoshta e përkthyer në vota ka qenë ke 73.000 vota, pavarësisht se reforma territoriale jemi realist shkakton një lloj dhimbje për sa i përket subjekteve të vogla, sepse në rast se ne kemi pasur mbi 380 sa njësi vendore, kur njerëzit kanë qenë më shumë, numri njerëzve që interesoheshin për të zgjedhur këshilltar, pra që luftonin edhe për votën republikane, tashmë ky numër sigurisht ka bërë edhe do të bëjë sajm për sa i përket numrit të njerëzve që do të vazhdojnë që të ndërtojnë fushatën e tyre për të përthithur votën për Partinë Republikane dhe si rezultat të përfaqësimit në këshillat bashkiake. Por gjithsesi, kjo nuk e pengon Partinë Republikane, mbasi tashmë unë e kam theksuar edhe radhë tjera në bisedën me ju. Mbi fjalë Partia Republikane mund të them pa frikë që është një ndër forcat shumë mirë të organizuara në të gjithë territorin e Republikës Shqipërisë. Ne kemi degët e Partisë Republikane, tashmë falë dhe ndarës territoriale e kemi ndryshuar mënyrën e organizimit dhe këto degë nga kanë kaluar në 61 bashkit, ne kemi ndërtuar 61 degë të Partisë Republikane. Dhe besoj që falë angazhimit, falë kontributivit të shumë njerëzve të shtresave të ndryshme, pasi Partia Republikane dhe informacia e ka të konsoliduar dhe elektoratin e saj, sigurisht dijen edhe shtresat kush e mbështesin, por unë besoj që ajo që shumë rëndësishme në këto zgjedhje dhe që bie në sy është edhe aktivizimi dhe mbështetja që vjen nga rinia dhe nga një pjesë e mirë e pronarëve të përndjekur politik, por edhe njerëzve që janë, me thënë të drejtën, shumë të pakënaqur falë edhe qeverisjes nga kjo mazhërancë që sot qeveris vend. Ju favorizon brenda koalicionit fakti që është larguar nga ky koalicion PD-ju e Shpëtimit Brizit? Faktikisht ne asnjëherë nuk kemi pasur xhelozira të kësaj natyre për sa i përket ofrimit ose largimit të subjekteve të ndryshme politik. Ajo që është e dhimbshme, në rast se duhet që ta theksojmë, është fakti që politika tashmë
ka kaluar të gjitha kufit për sa I përket asaj pjesës që qytetarët shqiptar pothuajse në çdo triesë që ulën që pinë një kafe njëri me tjetrin, diskutojnë pjesën më të pamoralshme politike shqiptare. Njerëzit tashmë drejtues politik nuk e kanë qoftë edhe deputet, këto qoftë edhe njerëz që kanë marrë pushtet, e zem për shembull duke qenë pjesë e një subjekti politik, rastin konkret të koalicionit djatë, ose në rastin konkret qoftë edhe të Partisë Republikane ose një force tjetër politike, se kanë për gjë fare thjesht për një interes të momentit ata të kalojnë gardën dhe të kalojnë në krahun tjetër. Besoj që kjo më shumëti që e ka dëmtuar jo këtë koalicion, ka dëmtuar më shumë Partinë e Shpëtimit Drizit mbasi kjo lëvizje që me thënë të drejtën është një lëvizje që ndoshta do të ketë një ndikim të drejtë për drejtë në votën e 21 qershorit, sigurisht kjo parti pastaj I takon që të bëjë vetë analizën sepse kush ka qenë nëse kjo lëvizje rezulton e pozitive për PD-un apo rezulton negative. Unë gjykoj që ndoshta brenda koalicionit ton duheshin që të kishte pamarësisht se ne jemi tashmë të konsoliduar si forca politike brenda këtij koalicioni, besoj që duhet të ishte bërë ndoshta edhe më shumë për sa I përket hapësirave për të gjitha subjektet që të paktën tradicionalisht e kanë treguar veten që janë të djathta. Ktu e kam fjalën për Partinë e Legalitetit, për Partinë e Ballit Kombëtar, po qoftë edhe Partinë Republikane dhe shumë parti të tjera që kanë kontribuar realisht për sa I përket votave për koalicionin e djathtë. Edhe në këtë kontekst unë ndoshta kam edhe ato pikpyetjet e mia për sa I përket një pune më të mirë që duhet bëhet brenda koalicionit. Por gjithsesi ajo që është shumë e rëndësishme është fakti që çdo subjekt llogorit elektorale për lëvizjet që bën, sigurisht I kanë bërë vetë, por edhe Kosë do të jetë mbi këto subjekte. Çfarë keni fjalën kur thoni duhet një punë më e mirë brenda koalicionit të Zë Deshati? Po unë personalisht për shembull duke qenë edhe pjesë e grupit negociator, pasi ne I kemi kaluar dhe I kemi mbyllur këto faza dhe unë nuk preferoj shumë që të ndalem këtu, por gjithsesi në respekt të pyetjes që boni, unë mendoj që konkretisht për shembull Zoti Basha në të gjithë punën e tij si kryetar I Partisë Demokratike duhet kishte pas pothuajse të njëjtin angazhim për të qenë edhe kryetari I opozitës shqiptare. Pra, grupi negociator duhet të kishte pas të gjithë autoritetin e nevojshëm për të parë të gjitha hapësirat, jo për të imituar atë çfarë boni Zoti Rama që mlodhi edhe parti, shumë parti të djatha brenda koalicionit sepse kjo është pjesa më e pamoralshme e politikës shqiptare. Por brenda për brenda duhet kishin krijuar më shumë hapësira edhe konkurruese për individ që subjektet të ndryshme politike kishin paraqitur për shembull për të qenë konkurrues në zgjedhjet vendore. Edhe në këtë kundërshtim mund të them që Partia Demokratike duhet që të kishte edhe duhet që të krijonte edhe të ardhmen më shumë hapësira sepse ajo duhet të jetë e bindur që si partia më e madhe brenda koalicionit djatë, është I takon asaj si forcë politike që të krijon një ambient më miqësor me të gjitha partitë që kanë treguar historikisht që e kanë mbështetur të djathën dhe nuk kanë bërë lëvizje sa majtas djathës, por këto parti duan që edhe mbajnë edhe më afër, thash rastin konkret e kam edhe për Partinë Republikane që duhet ishte bërë ndoshta më shumë, por edhe për parti tjera thash tradicionale të djatha si Legaliteti, Balli Kombëtar, e shumë e shumë parti tjera që historikisht e kanë treguar veten që kanë një kontribut të ndjeshëm brenda koalicionit djatë. Dhe ndoshta do të keni për t'i thënë ose jo Zotit Basha pikërisht to që po thoni tani edhe mbasi të jetë shpallur rezultati I zgjedhjeve në bazë dhe të mbështetjes së të votave që subjekti politik I juaj, Zoti Deshati, do ketë ndihmuar për sa I përket kandidatëve që do të jenë fitues apo dhe për këshillat bashkiake apo jo. Me thënë të drejtën, në bazë të rezultatit, në bazë të kontributit që jep kërkon edhe tani për të qenë pak më konkret, un po të them që të gjithë partitë e koalicionit, ashtu siç edhe ne si Republikan, në këtë koalicion ne kemi ardhur dhe falë dhe firmoses një marrëveshje dypalëshe që është bërë me Partinë Demokratike. Por është shumë e rëndësishme fakti aq sa firmoset një marrëveshje para zgjedhore, shumë e rëndësishme është zbatimi I kësaj marrëveshje pas zgjedhjeve, sepse kemi pasur raste që kjo marrëveshje në pjesën më të madhe të rasteve ka ngelë edhe në letër. Pra nuk është një marrëveshje që ka shkuar deri në fund, pra ato gjëra çfarë është rënë dakord. Para praktikisht ne kërkojmë që kjo marrëveshje të zbatohet në fund. Dhe shpresojmë që të paktën këtë radhë ne të kemi një marrëveshje të firmosur tashmë nga dy kryetarët e partive, por të zbatueshme edhe nga të gjithë kryetarët e njësive vendore ku do të zgjidhen në përfaqësues të koalicionit djatë, por edhe nga drejtues të Partisë Demokratike në rrethe që ky koalicion edhe kjo marrëdhënie të jetë shumë më miqësore. Me qëllim që kjo marrëveshje mos ngjeret vetëm qendër, sepse një ndër problemet që unë kam denoncuar kohë pas kohë ka qenë fakti që marrëveshja e partive në pjesën më të madhe të rasteve ka qenë një marrëveshje që ka funksionuar vetëm në Tiranë. Edhe në porrethe ka qenë shumë e vështirë. Edhe kjo çfarë sjell? Kjo është sjell shumë pasoja për sa I përket kostos elektorale, pra një fushatë elektorale që brenda
nuk ka të bashkëpunimin e nevojshëm që të arrim të marrim votën maksimale në projekt. Pra në këtë kuptim unë besoj që të paktën edhe nga këto zgjedhje, por në zgjedhjet tjera që do të vinë, ne do të jemi shumë më kujdesshëm për sa I përket të paktën bashkëpunimit të atyre forcave që kanë treguar që janë realisht forca të djathta dhe kanë një qëndrueshmëri për sa I përket votbesimit që ata marrin edhe nga elektorati I djathtë. Për shembull, do jetë vendimtare mbështetja që Partia Republikane po jep kandidates Partisë Demokratike në Durrës, koalicionit po që është përfaqësuese e PD-s. Por hir të vërtetës unë sot gjej rastin dhe të shpreh minjonin time më të thellë për zotin Duga, mbasi është një ndër personat që po tregohet maksimalisht I angazhuar për fitoren e zonjës Grida Duma në Durrës, por do të them që jo vetëm Durrës, por në Shqiak edhe në gjithë Shqipëri. Edhe këtu besoj që nuk ka vend për shumë koment mbasi atë që po bën zoti Duka në Durrës, Shqiak, por edhe në të gjithë rrethinat që përbëjnë këtë bashki, un po them që po e bën zoti Mediu në çdo bashki të gjithë vendit. Kjo tregon që republikanët janë maksimalisht angazhuar me qëllim që ne të kemi mundësi falë edhe angazhimit të gjithë strukturave tona, por edhe të mbështetësve që po u bëjmë thirrje në çdo moment, kemi mundësi që të japim kontribut real në fitoren e opozitës shqiptare në zgjedhjet e 21 qershor. Zot Deshati, ju favorizon në këto zgjedhje fakti që do keni numërues të barabartë me Partinë Demokratike, kanë parasysh këtu debatin e famshëm që u bë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe pastaj kaloi në kolegj midis PD-s në fakt. Debati duhet ishte në kampin e majtë, sepse me kalimin e PD-s nga e majta duhet që të numërosit të ndashin me distyre. Pa tjetër që po. Unë mund them, përfaqësimi I Partisë Republikane duke pasur edhe ne të drejtën e propozimit për numërosit, besoj që është shumë e rëndësishme, në basi vota Republikane dhe të ketë njerëzi që dhe të numërojnë. Por nuk në knaq vetëm fakti që vetëm 4 ose 5 parti kam përfaqësim në këtë komision në grupet e numërimit. Ajo që është rëndësishme, në njëre mirë, duhet që të zgjidhim problemin që asnjë nga partit politike mos ketë munges besimi përsa I përket numërimit votëve. Edhe përsa ko ky institucion, tek gjithë partit politike, e kam bazën vetëm thjesht tek persona që angazhohen në këtë proces, unë besoj që përsërimi fjalë ky problem nuk është zgjidhur. Besoj që në diskutimin e reformës zgjedhore që do t'i paraprinë zgjedhjet 2017-s, do të gjehen të gjitha modalitetet e nevojshme që në fund-fundit çdo njëri që merr pjesë në zgjedhje ketë mundësinë edhe të përfaqësimit edhe të numërimit të saj votave. Se si do të zgjidhen modalitetet e kasat, propozime kasat. Ose të hiqen përfundimisht një herë mirë. Mund të gjej. Ajo që është shumë e rëndësishme është që forcat politike duhet që të kenë besim në momentin që futen në procesin e numërimit të votave. Për sa kohë kjo nuk është për të gjithë subjektet politike, sigurisht tashmë ne si Republikan e ndjejmë veten të privilegjuar, por e ndjejmë veten të privilegjuar fal votbesimit asaj vote që na çon si partia e dytë opozitare. Edhe diskutimi që u bë për këtë proces, besoj që ishte një diskutim që fals, masi objekti nuk du të ishte Partia Republikane. Objekti du të ishte diskutimi që du të bështe mes partive dyta brenda aleancës, mi fjalë koalicionit që është majoritar sot, dhe jo në grupin opozitar. Kështu që tendenca ose objekti I kërkesës besoj që ishte e gabuar edhe në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ashtu edhe në Kolegjin Zgjedhor. Besoj që vendimi ishte shumë I drejtë dhe Partia Republikane tashmë ka pothuajse të gjithë listën gati për ta dorëzuar në komisionin zonale për sa I përket grupit të numërimit. Si paraqitet situata në Tiranë, zot Deshati, jo vetëm për fushatën, për alternativat që kandidatët po paraqesin? Në fakt, po të bësh pjesë vetëm thjesht një qytetari që ndjek nga televizionet, fillimisht nuk ishin kaq optimist që doktor Alimi do të kishte mundësi që ta silte fushatën në këto nivele. Unë them që të paktën në ditët e sotme që ne ndjekim edhe fushatën vetë të doktor Alimit, kam përshtypjen që gjërat kanë ndryshuar me shpejtësi maksimale. Dhe diferenca e kandidatëve po bën që qytetari shqiptar të tregon më të vëmendshëm, jo vetëm falë një përfaqësimi politik që kanë njerëzit. Sepse në fund-fundi mas 21 qershorit, partitë kanë punën e tyre, por qytetarët do të kenë mundësi që të përthithin shërbimin që do të kenë edhe nga kryetari I bashkisë. Unë po them që me plot gojë, kandidati që vjen nga majoranca, në radhë të parë nuk do të ketë mbështetjen e vetë socialistave, sepse ne po e shohim çdo ditë këtë gjë, edhe vetë koalicion. E them këtë sepse ndryshe kandidat tjerë kishte majoranca për të nxjerrë në fushën e betejës dhe kandidat tjetër
nxori zoti Rama dhe kuptohet se çfarë është. Është thjesht një zgjatim i kryeministrit. Edhe qytetarët e Tiranës, më mirë se çdo kush tjetër, e provuan kryetarin e bashkisë 11 vjet që e kishte emrin Edi Rama. Edhe kur nuk arriti Edi Rama vet, dora vet Edi Ramës që të bëj ato që kërkonin qytetarët e Tiranës, si mund ta bën Erjon Velia të merr mbi supë një peshë kaq të madhe, që eksperjenca e tij është nga bankat e shkollës, mjafti G99 dhe ministër. Unë them që diferenca që bëhet mes doktor Alimit dhe Erjon Velis, qytetarët e Tiranës kanë një shans që me 21 qeshor të japin një mbështetje spektakolare me votën e tyre doktor Alimit, që të kenë mundësi që të kenë një kryetar bashkie që i ka të gjitha vetit e një burri që merr përsipër që jo vetëm të drejton bashkinë e Tiranës, por mbi të gjitha të jetë një person që çdo qytetar i Tiranës të ndihet dinjitos me kryetarin e bashkisë që nesër do të ketë mundësi. Zotë Deshati, unë kuptoj dhe është krejt normale që ju keni dëshirën e fitores, po nëse do të fitoj kandidati tjetër ajo që sot e quani zgjatimi Edi Ramës, çfarë do të themi qytetarëve? Që ata votuan për një zgjatim të Edi Ramës, që ata nuk votuan drejt, që ata nuk zgjodhën forcat politike kam për detyrë që në kontaktet që kanë me qytetarët shqiptar të bëjnë me dije se përballë çfarë jemi. Ndoshta ato gjëra që nuk kanë mundësi që ti din me olësi, pavarësisht se zoti Velia po merret më shumë se sa duhet me kandidat. Ju ndiqni vetëm një ditë fushatën elektorale të kandidat. Sa herë nga goja e zotit Velia del dhe përmendet emri doktor Alimit se doktor Berishës dhe Lulzim Bashës. Mi fjalë, sa herë përmendet ky, sa herë del nga goja e Erjon Velis këto emra. Po sa herë del nga goja e doktor Alimit, qoftë edhe emri jo i Edi Ramës, por i Erjon Velis, nuk merret ky njeri. Është fushata më qytetare që në fund fundit i jep vlerë si kryetar i jashtëm i Bashkisë Tiranës. Zotë Deshati, po, a është një minus për këtë fushat fakti që bashkia drejtohej në këto 4 vjet nga një kandidat si zoti Basha, që ishte kandidati i Sodjathës, që tani është kryetari i Partisë Demokratike dhe që me të drejtë qytetarët, pavarësisht se opozita, më fal, e majta i zmadhon defektet që mund të ketë në Tiranë, por qytetarët, edhe ne vetë, besoj edhe ju, vëmre që jo të gjitha gjërat kanë shkuar mirë me administrimin, menaxhimin e Tiranës, jo të gjitha premtimet janë mbajtur, madje një pjesë e mirë e tyre nuk është mbajtur fare. A është kjo një minus për fushatën e zonës kosova, pra do ndikoj negativisht kjo në mbështetjen që ai mund të ketë? As më shumë nga ajo që thot kryeministri, por kryetarët e bashkive që kanë nga 3-4 mandate që se mënyra se si justifikon. Të dalim konkretisht. Çfarë flet kur kryeministri i Shqipërisë shkon në Durrës ose në Elbasan? Është i tretë si katër mandat që kanë zotëri. E di çfarë thotë apo jo? Por të gjitha dështimet që ato kanë justifikon me qeverisjen që ka qenë zoti Berisha. Duke qenë kryeministër thotë Sali Berisha, tyre nuk u dha asnjë lloj fondi, asnjë lloj mbështetje, prandaj çfarëdo zullumi që ato njerëz, ato kryetarë bashkisë kanë bërë gjatë mandatit tyre, justifikon me faktin që kryeministër ka qenë doktor Berisha. Po sot, por 2 vjet rresht e dim gjithë e kemi parë se çfarë ka ndodhur me bllokimin që i ka bërë kryeministri i vendit kryetarit të Bashkisë Tiranës, vetëm thjesht nga lufta politike. Atëherë un çfarë do të them më shumë se kaq? Por 2 vjet rresht po të them ka bërë atë që nuk e bën dot një kryeministër i një vendi më të prapambetur, jo më si Shqipëria. Çfarë ka bllokuar? Çfarë projekti ka bllokuar Shqipëria? Kryeministri i këtij vendi ka bllokuar në të gjitha hapat që ka ndërmarr, flas për ato projekte të mëdha që shkonin të gjitha në shërbim të qytetarëve të Tiranës. Ti marrim një nga një. Po bulevardi. Vazhdojmë me bulevardin. Vazhdojmë me terminal. Po bulevardi nuk është rrugë para çdo lagje, para çdo pallati, para çdo rruge që mund të kalojnë qytetarët me automjete, zotë Deshati. Bulevardi është format dhe mënyrat, format. Ky kandidat që paraqitet sot në emër të aleancës ose të majorancës është edhe më shumë konfliktual se sa vetë Edi Rama. Edhe ky kandidat, kaq i politizuar, nuk i duhet Bashkisë Tiranës. Unë them që kandidatura e përzjedhur me kujdes e doktor Alimit, kjo është amortizimi më i madh që i bën konfliktit politik, edhe ky vend ndoshta duhet të jetë një mesazh i mirë që vjen nga Bashkia e Tiranës. Kjo duhet të shpërndahet në gjithë Republikën. Bollë mos shqiptarët, bollë shqiptarët në konflikte politike. Duke qenë të përfshirë në konflikte politike, aty justifikohen gjithë zullumet që bëjnë kryetarët e bashkive. Ka momenti që verdiktin atë votë që japin qytetarët shqiptarë, ta japin për atë çfarë bën mirë dhe çfarë bën keq ti kryetar bashkie. Jo për atë që jam socialist apo demokrat apo republikan. Kjo është shumë e rëndësishme për qytetarët shqiptarë. Dhe në rast se ne akoma në 2015
do të rrim dhe të merrim se kush është socialist dhe kush është demokrat. Edhe do të paraqitojmë. Ne kemi dy votime, dy fleta votimi kemi. Për partinë, në rast se i majt shkoj voto, mbështet subjektin tatë politik. Por në rast se ti i majt dhe shkon e mbështet përsëri kandidatin që e paraqet, e majt edhe që nuk justifikon, sepse socialistët nuk kanë gjel për të përfaqësuar me Erjon Velin. Është gjetja më e dobët që ka sot, përfaqësimi më i dobët që ka e majt sot. Tashojmë me votë Deshati, nuk mund të qajmë rallin Partisë Socialiste, por edhe mund të votohet zonja Klara. Edhe mund të votohet Erjon Velia si kryetar bashkie. Por unë po them që është gjetja më e dobët në 24 vjet që ka paraqitur Partia Socialiste në Tiranë është Erjon Velia. Kjo është unë këtë po them. Edhe kishte vetë Partia Socialiste shumë kandidat. Po pse mund të interesonte Partia Socialiste zgjidhte një kandidat? Sepse Edi Rama doni njëri që ti marr urdhat me telefon. Kurse Paneli Majko nuk është i kësaj kategorie, në rast se ishte paraqitur për Tiranë. Ndoshta edhe kandidat tjerë. Janë njerëz që në fund fundi kanë krijuar një lloj identiteti. Ora njihen si socialist, por nuk njihen njerëz si Simiza e Kalit. Kto janë ky është një problem shumë i madh për Tiranë. Tani edhe Zoti Rama nuk njihet si socialist, ashtu që ajo mori partinë. Pas më keq apo prandaj ndodh ajo. Prandaj ndodh kjo. Po ka një problem shumë të madh. Ti shkon në emër të Partisë Socialiste dhe kërkon votën në porrethe. Kurse Partia Socialiste sot nuk është e përfaqësuar edhe në qeverinë e këtij vendi, duke filluar nga kryeministri, dhe ky është problemi më i madh. Edhe kur ti shkon e kërkon votën në emër të majtës, ti duhet që të paktën kesh po këtë përfaqësim me njerëz që ore po çfarë vuan? Gjithë partitë politike, qoftë edhe e djathta, vazhdimisht kanë pasur siklet. A di kush ka qenë sikleti më i madh apo jo? Se brenda të majtës ka shumë intelektual. Brenda të majtës ka shumë njerëz që në fund fundit janë me titull shkencor, janë njerëz shumë të ndershëm. Po ky përfaqësim mungon. Hap një sytë se kush është sot në kabinetin qeveritar. Janë njerëzit më të aftë të majtës. Nuk janë fjalë. Nëse ata janë të aftë, nuk ka rëndësi janë apo janë socialistë. Janë fal, a e diti që sot ke ministra që ke edhe pa diplomë? Po kjo është problemi më i madh në 2015. Kjo është një problem shumë i madh. Kjo është një problem shumë i madh. Unë po them që sot ky kabinet qeveritar nuk është zgjedhja më e mirë brenda të majtë. Këtë po them edhe për Bashkinë e Tiranës. Kto leta gëzojnë, nuk kanë asnjë lloj problemi. Por e keqja më e madhe, shikoni gjuhën. Po si mundet që të jetë kaq kopje e Edi Ramës, ky njerëz që ka emrin Erjon Velia. Në të gjitha, por ai mendon në momentin thotë që do të marr drejtimin e Bashkisë Tiranës, çdo gjë që është bërë deri sot do ta zhbëj. Për 4 vjet që ka bërë Lulbasha. Po ç'është ky? Po pse e fillon Bashkia në momentin që e merr Erjon Velia, e merr Bashkinë e Tiranës? Ku ke ngjuar ti një njerëz që do të merr nesër Bashkinë e Tiranës edhe thotë po? Këtë projekt që ka filluar me të vërtetë unë do ta marr, do ta çoj, sepse ai nuk është më kryetari i bashkisë vetëm për të majtë. Ai do të jetë kryetari i bashkisë edhe për djathtë. Po si çfarë ndodh sot me kryeministin e këtij vendi në prezantimin që bën të kandidatëve të majorancës? Ai kupton se sa diskriminues është. Po si mundet që ky kryeminist të jetë edhe imi, edhe aty të Partisë Demokratike dhe një qytetari tjetër, kur është kaq diskriminues për të gjithë kandidatët që paraqet të djathta shqiptar? Ai e dini gjuhën se kush është? Është një gjuhë që nuk mund ta përdor një njerëz i rrugës, jo ta përdor kryeministi i Shqipërisë. Ofendim nga më të ndryshmet. Përdorimi i pushtetit në mënyrë çoni arkiv, hap një arkivin në televizionin tuaj. Shqipëri se kush kanë qenë të gjitha akuzat që ka bërë Zoti Rama gjatë kohës që ka qenë në opozitë. Sot e keni parë Edi Ramën duke lëviz me makinë private apo lëviz me eskortën shtetërore. Akuzat që i alçonte doktor Berishës. Sot e keni parë Edi Ramën që nuk ka nxënë shkollash, e nxënë të gjimnazeve edhe administratën shtetërore në përmitingje. Të gjithë, pa përjashtim autobuza nisën nga çdo rreth. Po çfarë janë këto? Ai nuk besoi që është vetëm problemi Edi Ramës, biznesi, diskriminimi, biznesi. Ai kuptoni ju se sot nuk e di se kush është problemi që media nuk merret konkretisht me këtë gjë. Situatë më terror për sa i përket problemit zgjedhjeve, sa sot nuk kanë qenë asnjë fushatë zgjedhore në Republikën e Shqipërisë. A e dini pse ndodh kjo? Terror në të gjitha shtresat e popullsisë, deri tek ai fundi që merr ndihmën ekonomike, deri tek ai që është thjesht një nëmpus administrate, deri tek ai që ka një biznes të vogël, deri një qytetar që nuk e di se çfarë mund ta lidh një punë me shtetin, këto janë gjithë në terror. Për sa i përket votës, absolutisht që po. Absolutisht që po. Nuk besoj se ka interes në media të mos i bëj publike dhe mos i dihet. Rasti i kandidatit të Vorës. Kandidati i Vorës është kandidati i koalicionit dia. E shikoni se çfarë ndodh. Dy herë në ditë shkon kryetari i parlamentit në Vorë. Po pse kaq e rëndësishme që ka për shtetin e për këtë pushtet për të marrë Bashkinë e Vorës, ose për të bërë një luftë, po ju nuk e po është mbyll biznesi, një biznes që është mbi 10 milionë euro investime. Çfarë? Me çfarë pretendimi? Si mundet shkohet gjatë gjithë këtyre viteve pas ka qenë në rregull, edhe tashmë një javë para zgjedhjeve ai njeriu nuk qeka në rregull? Po ç'është kjo? Nuk po them se sa tjera mund të jenë, deri në presionin që mund t'i bëhen atyre që janë të përfshinë në listën për komisione, atyre që janë në grupet e numërimit, atyre që janë votues të identifikuar që janë të djathtë. Mi fjalë një situatë e jashtëzakonshme terrori nga ky pushtet dhe nga kjo majorancë që deri në dje pardje i kishte akuzat që i kishte për majorancën e djeshme dhe sot po imiton lejet e legalizimit. Keni parë ju
Keni parë një kandidat që nuk ka marrë pjesë në shpërndarjen e lejeve të legalizimit? Keni parë ju sot doli bilanci? I ka evidentuar dhe ose beu diri në raportin. Sot doli bilanci Ministrisë së Ekonomisë për të bërë shpërblimin e banorëve të Shkodrës. Pra, një përdorim, ku ka më shumë se sa ka? Të jemi të sinqert se kushdo qeveri që ka qenë në çfarë do të jetë gjithë. Ore, po kë mori vendimet që ka marrë vetëm para zgjedhjeve, ka bërë vetëm për qëllime elektorale. Kë mori vot besimin e qytetarëve shqiptar, por mos më bëra ato gjëra gabim siç ka bërë pushteti i djeshëm. Rase ka bërë gabim. Atë, po si mundesh ta bësh ti veprim sot? Si mundet? Atë sot qytetarët shqiptar duhet që në 21 qershor, 21 qershor kësaj qeverie, jo vetëm këtyre kandidatëve dhe kësaj majorance, po kësaj qeverie të drejtuar nga Zoti Rama do të japin dëshkimin maksimal, sepse kanë shkuar, nuk mund ta imagjinosh, në përfshatra të ndryshëm të Shqipërisë kanë shitur blegtorin për të paguar parat e drita dhe kamatet e vonesa. Edhe sot ti ke kurajën të thotë shumë mirë ka bërë që i ka falë ato detyrime ose çfarë ka pasur qytetarët e Shkodrës për përmbytje. Por këtë ta kishe pasur për gjithë qytetarët shqiptar. Mos e kishe detyruar dikë që ti vende lakun fytit, edhe mos kishte mundësi të bletë edhe ilaçin për fëmin, që e kishte cmuar vetëm për të paguar energjinë elektrike. Me ata kishte një marrëdhënie tjetër, ishte një faturë pa paguar nga qeveria juaj për përmbytje që nuk ishte paguar. Po sot ky buxhet që vihet në dispozicion të banorëve të Shkodrës, po çfarë bëhet? Ju mendoni që me të vërtetë kanë një keqardhë dhe kaq të madhe për banorët e këtij qyteti? Absolutisht që po. Atëherë po ka manipulim, ka blerë vote më shumë se sa kaq. Po çpun ka kandidati për kryetar bashkie që shpërndan letë e legalizimit. Ai zotria që e ka emrin Artan Lame, le të del, është drejtori i këtij institucioni, le të shkojë ti shpërnda, nuk ka asnjë problem. Po si mund të politizohet ky problem deri në këto detaje? Këto janë gjëra që nuk mund mendohet që veprohet në këtë formë. Unë po them që ky pushtet po ushton të gjithë forcën sa ka në dorë në të gjitha drejtimet, nuk po them vendimet e gjykatave. Presione që ushtrohen, presione edhe vendime qesharake. Mos i hyjmë diskutimet me gjykatat, sepse sa herë kushdo që ka qenë qeverisje, sa herë që ka marrë vendime që kanë qenë në favor të qeverisë, qytetarët shqiptar do të votojnë në 21 qershor, edhe verdikti i tyre do të bënd dhe do të ketë mundësi. O ti thot stop kësaj babzie që ka kjo qeverisje sot dhe ti terrori që ushtrohet mbi ta, është e turpshme që qytetarët shqiptar në 2015-ën të jenë shteti i dytë masirisë që të shkojnë pikën e emigracionit. Ç'është kjo? Atëherë ne si qytetarë shqiptar duhet që të vendosim gishtin kohë. Dhe të themi, në mënyrë kategorike, ne duhet që të reflektojmë për ato votë që ne hedhim. Zotë Deshati, unë uroj që vota e shqiptarëve të lexojë drejt verdikti i tyre, dëshira e tyre për të votuar kandidatin më të mirë, forcën politike tek e cila ata ndjehen se janë përfaqësuar. Po kërkojmë dhe për këtë po. Urojmë të fitojë procesi, të mos ketë probleme të tilla që ju that. Kjo është thjesht një lutje. Që kanë ekzistuar media atëherë kur do t'i vëri në duke, padyshim që do t'i publikoj. Faleminderit dhe uroj fushat të mbarë. Faleminderit ju. Të nderuar teleshikues, intervistën me zotin Deshati e ndiqni sërish nesër i transmetim në 12:30, bashkë do të jemi nesër në mbrëmjen. Atë mirë.